Këta banorë të një zone tradicionale të Durrësit të vjetër duhet të rrezikojnë jetën për të hedhur mbeturinat në një kosh plerash, pasi koshat ekzistues që kanë qëndruar këtu për 40 vjet me radhë janë larguar fal një urdhri absurd. Bëhet fjalë për lagjin numër 2, aty ku mbi 80 familje tashmë duhet të përshkojnë rrugën në plot trafik pranë gjykatës për të hedhur plerat në vendin e caktuar. Bëhet fjalë për qytetarë të vërtetë, të cilët nuk mund t'i hedhin plerat vend e pa vend, e madje e bëjnë këtë gjë duke marrë përsipër edhe rriskun. Por nga ana e bashkisë, heqja e këtij vend grumbullimi plerash është jo vetëm një akt në dëm të këtyre qytetarëve taksapagues, por njëkohësisht edhe një privim i shërbimit që bashkia ua ka detyrim qytetarëve. Sot që po e mani për i shumë metrash në dorë qesën e mbeturinave. Po bëhet disa ditë që koshat që kanë qenë pranë në rrugicën e lagjes tonë i kanë heqë. Se kush i hoqës, nuk morën vesh, jemi detyruar të erdhim shumë larg. Sa metra ju duhet të përshkoni për të hedhur mbeturinat? Do dalim mes bulevardit të shim me qese plena, sikur po bëjmë reklam. Një kohë që ishin shumë njerëz aty plenat. Nuk jetë më shtyp makina, nuk është problemi për të hecë, po të hecë edhe me kilometra, po ti je i ngarkum me plenat. Do të kalosh një tretuar tjetër, këtu ka trafiku shumë i ngarkum, është burim aksidenti. Tjetër, koshat tu ka qenë vendosur para 40 vjetëve, nuk është se i vendosi demokracia. Pse i kanë hek? Asnjë nuk e shpjegon. A ndoshta se është fushatë zgjedhës, po i hullin shifi, po i hullin këtu dashim me rast të fushatës zgjedhë. Mirë, ky unë i hullim atje me vërshësi, po tjerët i hullin këtu, shifi këtu mrapa i ke plenat. Pra do t'i hullin plenat mes rrugës. Teksa bashkia po lustron muret e saj dhe po kryen investime të karakterit kozmetik në sheshin Liria. Ajo kalon në harrez totale shërbimin ndaj qytetarëve.